Faleminderit nën kryetore kuvendit, përshëndetje kolegë deputet, media, gjithë ju të pranishëm, qytetarët e Republikës Kosovës. Zyra kombëtare auditimit, si pas kushtetutës Republikës Kosovës, e ka të përcaktume qartë obligimet ligjore edhe që burojnë nga ligji për auditorin si institucioni pavorën, si institucioni më i lartë në kontrolin ekonomik edhe financiar në vend. Prandaj, qartë është shqartësume se është institucioni pavarur kushtetus, me mandat për kryer të auditim të jashtëm gjitha organizatat bugjetore dhe në subjektet shtetërore. Shtrohet pyetja, sa përkon vizioni dhe misioni këti institucioni, duke pas parasysh, si institucion që është, që po thoni besushem, që e përmirëson qeverisjen e sektorit publik në interes qytetarëve, e ku përmes auditimeve cilësore të fuqizoj llogaridhënien në administratën publike për përdorim efektiv, efikas dhe ekonomik të burimeve kombëtare. Në një paragraf të raportit që ne kanë ofru, thuhet se vlera e zyrës kombëtare të auditimit është pavarësia, profesionalizmi, integriteti dhe transparenca. A janë plotësu këta parametra? Në raportin e paraqitur nga ky institucion, rezulton se për vitin 2020 janë 8 auditimet performancë, kurse në vitin 2019-13. Ndërsa për ndërmarrjet publike, si referencë krahasimore, si potencial edhe kolegu, merret viti 2015 dhe 2016 dhe jo viti 2019, në lidhje me rritjen e numrit të auditimeve. Mirë po, shtrohet pyetja. Kur jemi të ndërmarrjet publike, është shumë me rëndësi dhe shumë e diskutueshme edhe të shtrohet pyetja, pse nuk është audituar KEKU? Kjo kompani është ndërmarrje publike, e cila në qarkullimin vjetor të saj është e dyta dhe atë me një shifër për 185 milion euro, por nuk është audituar. Shto kësaj edhe faktin se 30% të gjithë tenderave që bëhen janë nga kjo kompani, dhe më thonë që bëhen tendera milionsh. Atëherë shtrohet një pyetje shumë logjike, pse nuk është auditu kjo kompani me një qarkullim kaq të madh, por ka pas auditim të ujësillësi dhe të stacionit të autobusave, e kur krahasohen me buxhet, janë 10 fish ose 100 fish me buxhet më të ulët. Dhe më thonë cila është logjika e kësaj. Kur jemi të gjetjet, ka një numër të madh të gjetjeve dhe po ashtu e kanë edhe obligim ligjor që të bashkëpunojnë me organet e drejtësisë, sepse përshkruhet qartë edhe në ligj. Duke analizuar gjetjet në raportet e auditimit që ne si komision i analizojmë, ka shifrën prej 55 raporte, domethënë që janë dërguar në prokurori, domethënë te organet e drejtësisë dhe kushtimisht e them. A mendoni që është i mjaftueshëm? Kur dihet sa ka shumë raporte dhe shumë të gjetura të cilat japin indikacione për kërcëpërdorim të paras publike. Për me pas arsye konkrete, sepse nuk pajtome dhe kemi votu kundra me vëdijet plot, për theksoj një qështje e cila ka të bëj me një raport, lidhje me theksimin e qështjes. Në raportin auditorit përdoret nëse e konsideron dhe më thonë nevojshme me tërhek vëmendjen e përdorusve në një qështje të caktuar, të paracitur ose të shpaljosur në pasqyrat financiare, e cila është sa e rëndësishme, aq edhe thelpsore që ata të kuptojnë për pasqyrat financiare. Por ka dëshmit mjaftushme e të përshtatshme se qështja nuk përmban keq deklarime materiale në pasqyrat financiare. Auditorit duhet të përfshi paragrafin e theksimit të qështjes në raportin e ti. Kjo do të thotë se theksimi i qështjes nuk përdoret për deklarimet materiale. Një gjendje tillë ju ka konfirmuar edhe dje në komision, ku diskutu dhënja e opinionit me lidhjen me raportin për Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Shembull konkret, në rastin e Ministrisë e Tregtisë, shpenzimet për vitin 2020 janë në vlerë për 7.065.092 euro. Edhe sikur përqindja e materialitetit të ishte 0.5%, 1%, 2% e shpenzimeve ose e vlerës e pasurisë, gabimet e reflektuara tek theksimi çështjes të kalojnë këtë prag, për shkak se pasqyrat financiare vjetore kishin gabimet dhe atë në vlerën milionshe, 7.882.000 euro,
plus 923.265 euro, plus 10.065 euro, plus 154.195 euro. Si pas standardeve, gabimet ose individualisht apo të grumbulluara, nëse kalojnë vlerën e materialitetit, atëherë opinioni auditimit duhet të modifikohet. Nga kjo rezultan se pasqyrat e Ministrisë së Tregtisë, edhe pse kanë pasur gabime materiale milionshe, auditori ka dhënë opinion të pamodifikuar. Prandaj, a është ky argument? Shpeshherë ju kanë referuar edhe gjendjes me pandeminë, që janë vonu edhe do të vonon publikim të raporteve. Mirë po, janë investu qindra euro, që tash raportet do të publikohen më shpejt për arsye se përdoret sistemi elektronik. Mirë po, po ashtu, përfaqësuesi i ZKO-s ka konfirmu se shpesher plani punës edhe përzgjedhja temave që bëhen për auditim ndikohet nga debatet publike, nga shoqëria civile, apo dhe nga mediat. Atëherë shtrohet pyetja. Shumë herë në media kemi qenë të bombarduar me spektakle shqetësuese, ku paraja publike ka përfunduar në valigje, në vend që subvencionit të arrijë tek fermieri. Është dashur të bëhen edhe kemi bë kërkesë për më bëhe raporte përcjellëse për këto grante në bujqësi, e që shuma është milionshe. Duke pas parasysh peshën në rëndësinë, po ashtu duhet kjetë parasysh se edhe komunat kanë përfitu nga fondi për përballjen me COVID-19. Ato fonde është dashur edhe është mirë të auditohen se a janë shpenzu edhe për çka kanë qenë të definuara. Për herë të parë është përdorur teknologji informative dhe në bazë të avancimeve të reja kuptohet ky sistem në të ardhmen kërkon edhe avancim, edhe është investuar një shumë kohë e madhe e buxhetit. Por shtrohet pyetja a kanë kapacitete njerëzore? Kërkohet punëtori teknologjisë informative, menaxhent të këtij dikasteri. E kisha ashtu edhe një argument tjetër, edhe a mendoni që është prishur imazhi edhe dëmtu kredibiliteti i zyrës kombëtare dhe auditorit në emisionin Ullve të publikuar me datë 14/6/2019, pas një hulumtimi atakohet shumë kjo zyre, ku publikohen, publikimet transmetohen shumë dhëna shqetësuese dhe me një titull keqpërdorimet auditorit. A mendoni se kjo ndoshta ka ndikuar në besueshmërinë këtij institucion që të jetë i besueshëm, transparent dhe për çka unë nuk e di a ka bë pa di ose jo. Edhe një dhënë tjetër duke lexuar CV-n e cila është publike, asku nuk përmendet se zotriu në fjalë është i certifikuar si auditor, përpos që ka qenë në pozita menaxheriale. Në sajet e takimeve që kemi bërë, po është shumë e vërtet që ky institucion ka sfida, duke fillu nga pagesa e qiros mujore, që është 13.500 euro, mirë po ne jemi në qeverisje nga 14 shkurti, dhe më thonë. Ne në këtë gjendje kemi gjetë zyrën auditorit. Pse nuk ja bot ju një alternativ? Mi amunësu, dhe më thonë, për mes me pagu këtë qiro në këtë lartësi. Është nevoj edhe gjatë diskutimeve, ka nevoj që edhe shumë ligje, po mënoj ligje për që është për zyrën kombëtare të auditorit 05L055, po ashtu kërkon plotësim ndryshim për mandatet auditimit, si që është Banka Qendrore Kosovës, Trepqa, Trusti, AKI-ja. Mirë po ashtu, mirë mbajtja e sofverve e ka një kosto kogja të lartë, e që përbën 25% të shumës e përgjithshme që është 330.000 euro për mirë mbajtjet saj, është konfirmuar po ashtu se ka mungeste ekspertizës për auditime të caktuara. Prandaj, janë shumë sfida, mirë po ne do të zyra kombëtare auditorit do të ketë për krajën tonë, po ashtu për mu përball me këto sfida edhe për ndryshimet ligjore. Faleminderit.